tani në një bised, në një bised shumë të veçant me zotin Zef Brozi, për të gjithë ata që e kujtojnë, është një nga përfaqësuesit kryesor të lëvizjes viteve 90, por më pas edhe kryetari i gjykatës kasacionit, mjaft i diskutuar për rebelizmin, mund të themi që ai ka shfaqur në atë kohë ndaj qeverisës së atëhershme, sot ka statusin e një azilanti shqiptar politik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Përshëndetje zoti Brozi. Përshëndetje ju dhe gjithë shqiptarëve që më dëgjojnë. Në fakt ne themi përshëndetje nga Tirana, por ju jeni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Unë jam në Washington DC area, banoj dhe punoj aty. Në zemër të politikës amerikane. Jemi në prag të zgjedhjeve të 23 qershorit 2013. Motorët e fushatës elektorale u shfaqën, të paktën këto janë ndjesi që ne i shohim dhe i hasim çdo ditë. Ishin shumë të forta, madje përpara çelës zyrtare të fushatës zgjedhore. Nuk e di si po ju duket ju nga Washington DC, si po e shihni ju fushatën zgjedhore në Shqipëri, është dinamike, është energjike, është e fortë apo? Fal medias, pra ju medias si na jepni mundësinë edhe TV-a njëshit e gazetave, sidomos gazetave të pavarura, po e ndjek situatën edhe fushatën elektorale, ma sa mundësi kam. Fushata po bëhet vërtet është një betejë e fortë elektorale, ka sjell disa risi të reja në përdorimin e social media, si quhet, e vlerësoj shumë njërë të veçantë, ka diferenca midis fushatës elektorale të dy koalicioneve. Më pëlqen mënyra si po e bën fushatën koalicioni për rilindjen e Shqipërisë, rilindjen evropiane të Shqipërisë, me takime, me i jep mundësi bashkëbiseduesve të bëjnë pyetje nga më të ndryshmet dhe po më pëlqen entuziazmi i pjesëmarrësve, jo atyre që i qohen me detyrim në për mitingje, po njerëzve që shkojnë lirisht në takimet e opozitës. Dhe kjo sikur me jep një shpresë se përfundimisht qytetarët e Shqipërisë do vendosin që me nisën 3 qershor të shkëputen nga diktatura e këtyre 22 vjetëve ose nga jo që me lejoni dua në mënyrë fantastike, shkrimtari ju një madhë në një kërve për tjetër, mos marveshja, e përshkruan Shqipërinë e këtyre 20 viteve të fundit, si 20 vjetë pas daljes në liri, Shqipëria ishte një model në dotje e morale si rallkund. Me që jam këtu, unë ju sugjeroj dhe kërpoj, do ishte që gjdo, duke fillu nga nxënësit e shkollës mesme, studentët dhe gjithë shqiptarë të lexojnë këtë libër, është një kryevepër e kryeveprave të Kadares, dhe këtë përshkrim që bën Kadareja për këto 22 vjet, s'kemi që t'i shtojmë, në mënyrë të shkurtuar dhe në mënyrë shumë elokuente, aje përshkruan dotjen moralit, politikës dhe të Shqipërisë. Për të dalë nga kjo lumë, nga kjo baltim, nga kjo ndotje morale, 23 qershori është një ditë e madhe për shqiptarët, për ata që duan të ndryshojnë Shqipërinë, të rilindin Shqipërinë. Dhe në këtë aspekt, unë ju bëj thirrje të gjithë shqiptarë të shkojnë të votojnë. E drejta votës është për herë parë, ose në çdo 4 vjet qytetarët e Shqipërisë, duke votuar e ndjejnë vetën disi të barabartë edhe me gjithë politikanët dhe pushtetarët, në kuptimin se votë e tyre ka peshë të një llojit. Flasë, nëse zgjedhjet do jenë të lira, të ndershme, dhe votat do të numrohen ashtu si që është vullneti i votuese. Pra, le ta filloj, shkoni, votoni të gjithë për të votuar. Në fakt, zoti Brozi, ju jeni shprehur edhe më përpara në një intervistë ekskluzive të disa muajve më përpara në gazetën shqiptare.com se zgjedhjet e vetme të lira të ndershme në Shqipërinë kanë qenë ato të vitit 1992. I shihni dhe këto zgjedhje të 23 qershorit me të njëjtin këndvështrim apo keni deri diku rezerva dhe dyshime tuaja për këtë? Këto dëshira dhe kërkesa e njerëzve të ndershëm të Shqipërisë, po dhe ne emigrantëve, është që të shohim zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipërisë.
pra të funksionoj procesi, sistemi, pasaj se kush fitoj, dhe jetë vullneti popullit, por personalisht unë uroj që të fitoj opozita, është për të mirën e Shqipërisë, është për të mirën e se cilit shqiptar të ndeshëm që nuk është pjesë e klanit të korruptuar dhe të inkriminuar që qeverisë këto vite Shqipërinë. Ndahuni nga keqja, i bëjti repub, ndahuni nga keqja sa nuk është te përbon. Dhe pas 23 qëshorit, kushdo që nuk është ndarë nga kjo keqje, letë mos ankohet, letë agzoj edhe për 4 vite edhe më shumë vazhdimësin e tiranisë. Por unë prapë kam shpresë. Zgjedhjet, e keqja është se Sali Berisha nuk ka ditur, nuk din dhe nuk don të bëj zgjedhjet lira. E të ndeshme. Mos ja kërkoni këtë, por për të përballuar këtë, si thua, ligësi dhe dinakri të ti për manipulimin e zgjedhjeve, që është mjeshtër në këtë, atëherë ka rëndësi vota e gjithë shqiptarëve të ndeshëm. Shkoni dhe votoni, që ti minimizohen mundësit e falsifikimit. Gjithashtu, për të minimizuar impaktin që mund të ketë falsifikimet e pushtetit ndaj vota manipulimeve e tjerë, duhet që prokuroria, organet e drejtësisë të jenë vigjilente, të jenë 24 orë në punë çdo ditë, për të marrë gjithë denoncimet dhe për të filluar më njëherë verifikimin dhe procedimin. Në këtë aspekt, ka shumë rëndësi që opozita dhe çdo qytetar të informoj, të faktoj, të filmoj, tani kanë celular shumica në Shqipëri. Po, por celularët i kanë përdorur celularët në zgjedhjet e kaluara për të fotografuar votën. Në këtë rast ju propozoni që të përdorin në një tjetër formë për të cilë një realitet, apo jo? Unë do sugjeroja që të ndalohet hyrja në qendrat e votimit me celular. Votusi nuk duhet të ketë celular në kur shkon në dhomën e votimit. Kur flasë për përdorimin e mjeteve të mëdha, mundësive që t'jep media sociale sot, është për t'informuar me njëherë CNN-i, organet më të larta dhe edhe në Amerikë dhe në gjithë botën, sot kanë një burim informacioni çdo qytetar, në çdo skaj të botës, atje dhe në qendër të demonstrator që po vënë tazam në Turqia, kudo, a luftës në Siri, ja, një qytetar që ndodhë të rastësish dhe shenë, diqka e filmon dhe e njësë me njëherë, përdoreni për të denoncuar pushtetin që po falsifikon në mënyrën më të egër, dhe e kjo pritej, ose blerja votës që po bëhet dhe më vjen mirë që Partia Socialiste ka dërguar një denoncim për një kandidat për deputet. Kështu duhet të fillojmë procedurat penale, nuk i takon dhe nuk duhet që pas zgjedhjeve të fillojmë të qahemi. Jo po u falsifikun, jo. Bëni denoncimet. E kuptoj, ju flisni si një ish gjyqtar që kërkon prova dhe fakte për të faktuar më pas atë çfarë do të bëhet objekt i kolegjit. Gjithsesi t'ju pyes, e keni ndjekur besoi para pak ditësh intervistën me ish ambasadorin amerikan Withers, që kolegja ime Mira Kazhani ka patur në televizionin e një report. Besoi keni ndjekur me vëmendje, si ju duket? E kam ndjekur, du t'a falenderoj nga zemra ambasadorin Withers, që është një mik kaq i madh i shqiptarit, të më drejtën e kam takuar kur isha në Shqipëri, kam biseduar, ai të lënë gjallë, shumicën e shqiptarëve, ambasadori Withers i bën pozitë vështirë që dhe për njohjen e letërsisë së Shqipërisë, të historisë Shqipërisë. Është një njohës shumë i mirë i Shqipërisë, por ka dhe një zemër aq të madhe, një dashuri aq të madhe për shqiptarë dhe Shqipërinë sa na bën xhelozën e shqiptarëve, në të drejtën. Duhet të falenderojnë edhe ambasadorin Narvizu, që po bën një punë të shkëlqyer në këtë fushatë, si pas gjykimit tim. Dëgjoni ambasadorin Narvizu, ai thirrjet e tij që të shkoni të votoni, thirrjet e tij për mos lejuar manipulimin e votave, dëgjoni këto mesazhe që janë mesazhe miqësore dhe njëkohësisht, me që jem të zëzë, du të harroj, opozita nuk duhet
të presë dhe asnjë shqiptar që të presë reagimin ndaj rezultatet e zgjedhjeve apo dhe çfarë po ngjet tani me zgjedhjet, duke pritur ardhjën e raporteve të shkruar nga ndërkombëtarët. Realitetin e njohin shqiptarët shumë mirë, shqiptarët janë ata që duhet i dalin në mbrojtje votës së tyre edhe të garantojnë dhe të bëjnë maksimumin që këto zgjedhje të jenë zgjedhje shpëtimtare për Shqipërinë. Po, 23 qershori është shpëtimi ose fundosja e Shqipërisë. Ne kuptoj, zoti Brosi. Se fiton pozita, do jetë shpëtimi, rilindja e Shqipërisë. Përpos të gjitha deklaratave të zotit Withers, të fushatës së zotit Arvizu, që po promovon idenë që shqiptarët të marrin pjesë gjërësisht në votime, ju jeni atje në zemër të politikës amerikane, si duket në fakt, si është pozicionimi i amerikanëve kundrejt qeverisë aktuale në Shqipëri? Është ashtu si thotë zoti Withers, apo ka ndonjë të vërtet tjetër që mund na e zbuloni? Të më drejtë, unë po flas thjesht si qytetar, si shqiptar sot dhe jo si... ajo që mendoj unë është, dëgjoni ambasadorin Arvizu dhe ai është përfaqësuesi zyrtar i politikës e presidentit Obama. Dhe unë mendoj që mesazhet e ambasadorit Arvizu këto kote fundit kanë qenë të qarta dhe të prera kundër si thua shkatrimit të KQZ-s që i bëri mazhranca dhe kundër mënyrave që po përdoren për blerjen e votave, falsifikimin, presionet ndaj administratës dhe me që jemi këtu për administratën u ndjej keqardhje për mësuesit, për policët, për punonjësit e administratës, ato janë njerëzit më të përsekutuar aktualisht, më të terrorizuar. Po, janë në një presion të fushatës zgjedhore. E dim se kemi patur edhe raste konkrete që kemi dëgjuar. Gjithsesi që të mbetemi këtu tek marrëdhëniet e ambasadës amerikane me Shqipërinë, kryeministri Berisha e ka përdorur edhe për efekt elektoral liberalizimin e vizave me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke reflektuar deri diku marrëdhënie pothuajse perfekte të përsosura, por nga ana tjetër kemi këto deklarata të ish ambasadorit amerikan Withers apo disa sinjale që vijnë edhe nga Arvizu se marrëdhëniet nuk janë në fakt aq të mira. Ju si mendoni? Keni dëgjuar, besoj, keni kontakte në Washington DC. E dini më mirë këtë pozicionim të marrëdhënieve të Amerikës me qeverinë aktuale të Shqipërisë. Për një gjë nuk kam dyshim që qeveria dhe politika amerikane është në mbështetje të Shqipërisë, të popullit shqiptar, të parimeve të demokracisë dhe nuk mund të bëhet pjesë apo të bashkohet apo të mbështesë një diktatur të ashpër që i ka shfaqë në mënyrë të egërdhën vëtë gjatë kësaj fushate. Prandaj, shqiptarët, mendojnë, du të kenë besim në qeverinë amerikane, në ambasadorin Arvizu dhe të i dëgjojnë mesajet e tyre. Pavarësirë se nga njëherë mund të ketë ndo një zyrtara apo ndo një si pune ndo një firme lobingu që vjen nga Amerika. Shqiptarë, mos i gjoni firmat e lobingu që ju vinë nga Amerika, asë thjeshtë pëse janë Amerikane, ato vinë atje për të marrë mira dolarët a miliona që Berisha u avjedhë shqiptarët në teshën, që marrin edhe bukën me listë për ta përdorë për mbajtjen e pushtetit ti. Dë gjoni zërën zyrtarë të ambasadorit Arvizu. Kjo dhe ishte këshila ime me mirë në këtë situatë, si qytetar shqiptar, po dhe si qytetar amerikan. Po, zoti Brosi, t'ju pyes për ta përmbyllur këtë bisedë të këndshme që patëm së bashku. Shqipëria, si pas jush në këto zgjedhje, për çfarë ka nevojë? Për rilindje, ripërtëritje, apo rotacion? Shqipëria ka nevojë për një rilindje të vërtetë. Ashtë e bukur fjala rilindje, rilindje në kuptimin më të plotë. Se, së pari du të rilindë si shtetë Shqipëria, sot Shqipëria nuk është shtetë. Pse nuk është shtetë? Sepse për fatë të keqë këto 22 vjetë është të dhequr nga dy komunistë, bastardë dhe të quja dhe që nuk kanë mendu kur për të mirën e Shqipërisë, Sali Berisha dhe Fatos Nano.
është koha të shkëputemi përfundimisht nga këto dy zgjatime të diktaturës komuniste në post Shqipërinë e pas 90-s. Rilindja do të vi me punë, shqiptarët du të përgatiten, asgjë nuk vjen nga qielli vetë. Për fat të keq, edhe qeveria që do vi pas 23 qershorit, e ka arkën e shtetit bosh, Berisha dhe qeveria ti, po e shkatrojnë gjithka pasurin kombëtare. Okay. Do jetë e vështirë, por është zgjidhja më mirë, votoni për rilindjen, u bëj thirrje demokratëve, të votojnë për frymën e re demokratike. U bëj thirrje të djathtës që nuk duan të bashkohen me të votojnë për koalicionin e majt. Votoni për frymën e re demokratike, tek e cila unë shoh një shpresë që pas zgjedhjeve, majoranca e sotme që du të dalë në një opozitë sa më të dobët nesër, që të japë mundësi riorganizimit të së djathtës. Fitoria e koalicionit të rilinjes dhe jetë fitore për çdo demokrat dhe të djathtë ndeshëm që vuan një lloj si gjithë shqiptarët që nuk janë pjesë e klanit të pushtetit. Ok, faleminderit. Mësuzve të votojnë mësuzve dhe rinisë shqiptare, njërë veçanë, votoni për opozitën, ishin rinia dhe studentët që përmbysën diktaturën në 90-ën, përmbysën një ju rini, bejën një motori levizës, i 23 qëshori duke votuar dhe të përmbysët përfundimisht edhe kjo diktaturë, dhe jini vigjelen dhe pas zgjedhjeve të 23 qëshorit, që kur më Shqipëria të mos udhëhiqet nga diktatura, neodiktatura dhe qeveritë korruptuara. Unë duat shpresoj që 23 qëshori të jetë një ditë kthese madhe për historinë dhe jetën e shqiptare. Bëni zgjedhje të lira, shkoni në votime dhe mos lejoni manipulimin e votave. Zoti Brosi, faleminderit shumë për këtë bisedë të këndshme që patëm së bashku, ne në Tiranë, ju në Washington DC. Faleminderit, ishim në këtë bisedë pikërisht në këtë intervistë me Skype me zotin Zef Brosi, kujtoi një nga përfaqësuesit kryesor të lëvizjes së nëntorit 1990, më pas edhe deputet i zonës Mirditës në zgjedhjet e 92-shit, ish gjyqtar i lartë në gjykatën e kasacionit, sot e konvertuar në gjykatën e lartë. Pra, dhe aktualisht emigrant, azilant politik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.